Mirëmbrëma të nderuar shikues, ja ku të takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot kam të ftuar presidentin e nderit të PDU, zotin Tahir Muhedini. Zotin Muhedini, mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeta, mirëmbrëma. Muhedini, do filloj direkt me pyetjen e parë. Ju jeni, si thua, i shprehur që PDU duhet bashkëpunoj me mazhorancën aktuale. A i qëndroni akoma këtyre deklaratave tuaja? Jo, unë jam shprehur, por ta saksojmë këtë shprehje. Më është bërë pyetje që çështja çame zgjidhet më mirë në opozitë apo me mazhorancën. Sigurisht jeni shprehur që kjo është bërë edhe çështja çame. Pra mazhorancës, çështja çame ka më prioritet për zgjidhje. Parësuje se kur jeni në opozitë, nuk bën atë funksion që mund bësh kur jeni mazhorancë që e ngasmon gjithmonë qeverinë, për politikët e saj të jashtme, ti jetë gjithmonë aktive për çështën çame. Kështu që nuk do të thotë që neve po shkojmë drejt mazhorancës. Duhet kemi gjithë qartë. Ne jemi Partia për Destin dhe Grim dhe Unitet me 5 deputet. Jemi një parti parlamentare. Ku në ratë parë ne falenderojmë gjithë elektoratin që na dha një mbështetje kaq madhe. Që Komiteti Çam sot ketë 5 deputet në Parlament Shqiptar. Me fjallë është një zë fuqishëm. Ju thoni që do shkojmë drejt mazhorancës. Askush nuk e kanë thënë nga ne që ne do shkojmë drejt mazhorancës. Para syve se nuk është në ndikimin ton vajtja a mos vajtja. Ne jemi pjesë opozitës. Dhe jemi sot që flasëm dhe këto konkretisht tuke televizion juaj Adria. S'kemi asnjë ofertë, as diçka. Dhe nuk kemi unë herë diskutojmë që a do shkojmë nga mazhoranca. Do të thonë ju prisni një ofertë nga mazhoranca aktuale? Jo, presim, po do të them që për opinionin të ketë qartë që neve dhem sot që flasim, nuk kemi asnjë kërkesë dhe as kemi kaluar diskutim se mos tjetër gjë të kalojmë diskutim që a jemi dakord apo s'jemi dakord. Se nuk e kemi në 5 deputetët kjo ka struktura partia. Këto struktura e partisë kanë besuar dhe ne kanë dhënë dhe ky elektorat ne kanë dhënë votën dhe ne kemi qenë ke pjesa e djath. Dhe sot jemi pozitë dhe bëjmë punën shumë mirë dhe votojmë të gjithë si grup me të gjithë Partinë Demokratike, Partinë Republikane, Partinë Demokristiane që jemi, votojmë gjithë bashkë kundër atyre ligjeve që neve nuk jemi dakord. Ju pak më parë u shprehet që mazhoranca i shërbën më mirë çështjes çame, më thonë. Jo, duke qenë mazhorancë, them që ndikimi jon do jetë më i fuqishëm dhe çështja çame do ketë më prioritet në kuptimin që përzgjidhe. Ne kemi qëllimin e partisë tonë. Duhet kemi të gjithë qartë që e kemi përsëritur, po e themi prapë, nuk ka asgjë të keqe. Partia jonë është e vetmja forcë politike në Shqipëri që nuk është as e majt, as e djath. Parësyrë se neve kemi të imponuar nga programi jonë, dhe atë që kërkon programi jonë, nuk mund të ndajmë do të partia për sindri grinë në unitet që kanë në themel saj, zidhe që është e qame. Qamëria nuk është një lagje, as një qytesë, po është një krajinë të tërë, dhe në këtë krajinë, ka qamë që janë të djath, ka qamë që janë dhe të majtë. Dhe qofë neve dhe themi që jemi qamë të djath, i bichet bëdhe i parti tjetër qamë e majtë, edhe i bichet me eme një tjetër neve të majtë të djathë dhe kush ka dhe kush e kërkon më mi, kush e kërkon më mi. Pandaj neve kemi një program të atitë që ne nuk kemi as të majtë as djathë, por ne jemi parti komtariste dhe kemi një kaos që është në qamë. Që është qamë, nuk është tjeshtë në që është qamë, por tu kemi të bëjmë me një mohimi dhe lirive të detrat njëriut, që sot ka një shekull, që flasim, si që nda Kosova, në 13 nda dhe pjesa ka një të shamrisë që mori shteti grek në administrim, dhe mund të them që që në 13, aji shteti grek, jasa e kohër, bëj një gjenocid, më themi, mlodhi të gjithë intelektualet e ka një të shamrisë, për një mbledhje, gjoja për një mbledhje, dhe aty aji i thejë masakrojt gjithë, rrëth 72 veta. Pra, nga në 13 dhe në 24, ka qenë një keqtrajtim i shtetit grek, karsi popullsisë shqiptare,
Çama. Kjo popullsi, që ta dim të gjithë dhe dim, që ka qenë një popullsi me një shtetësi greke dhe me komësi shqiptare. Me gjithë tentative që bëjë shteti grek për ta çuar këtë popullsi të gjithë me ndru me greket e Aziz, në 25-26, popullsia shqiptare Çame i rëstoj dhe tyre korave dhe neti në pronët dhe në trojët e veta autoktone. Pra në 24 ndodhe një gjenocidi, ajo pabesia nga general Famkeq Zerva, i cili ushtroi një gjenocid ka një popullsie civile, duke vrar pleq, gra, fëmi, një popullsie pamatosur, një popullsie pamatosur, dhe duhet të bëjë një sqarim që tani kryeta partie, siç është Vendjel Lulja, lufta ka dhe të fituar, ka dhe të humbur. Këtu nuk ka luftë. Ta kemi të qartë. Nuk është bërë asnjë lloj lufte, por është ushtruar një gjenocid ka një popullsie të pambrojtur, civile. U vranë me mijë njerëz, dhe ajo pjesë që mund të shpëtonte të kalonte kufirin grek ardhi Shqipëri, dhe aty nga rrugtim i tmerrshëm, dhe aty nuk arritën të mbijetojnë rreth 2 mjesa veta, pa janë rreth 5 mjesa veta, 5 mjesa veta, rreth 20% e popullsisë shqiptare të Çame të fesë muslimane, që u ndan nga kjo jetë në mënyrën më të tmerrshme, me ato masakrat që kanë ndodhur kundër romakëve. Se kur janë luftë haj plumb dhe vdesa dhe aty, po këtu i kanë torturu, i kanë masakru në mënyrë më të keqe. Pra, kemi gjë parasysh, kjo na dedikon. Unë personalisht, pa qenë parti, kam qenë i djathë, kam ndjek rrugën e familjes time, si puna ime, pjesa e madhe Çamëve këtu është, po me që bëjmë pjesë politikë, me që kemi marrë një angazhim shumë të madh, për fatë keqë, nuk e morëm dy forcë kryesore, që me ndryshimi sistemit nga diktaturën demokraci për zgjidhe çështën Çame, ne jemi i gjithë të radhi dhe popullsia shqiptare Çame, ka qenë iniciatore kryesore për përmbysat e sistemi diktaturës. Dhe kishin besim në plot dhe për kramë partin demokratike që do të majë për zgjidhje. Po, këtu shtetë shqiptarë doli nga i sistem diktaturë me probleme shumë, me halë shumë, dhe nështë anë e pamë të arsyshme që dhe mos aprovimi në atë kohë rezolutës 2004 dhe të rojë që ne bëmë një forcë politike. Pra, sot, ta i mojdini, nuk është si i djathë apo si i majtë, po sot është për të kontribu për zgjidhje problemet e Çamë. Dhe çështja e Çamë është çështje kombëtare, dhe çështja kombëtare i do të gjithë pandasit majtë e djathë. A i gjeshi majtë e djathë, aty është për dhe e djathë, aty është për se e majtë, e kam vëndin, nuk i detroj një dhjimë e zorë. Pa, zë... unë mu them këte që sot që flasim, i gjithë popë shqiptar, është shumë i ndjeshëm dhe na përkra programin e partisë tonë. Mund të them dhe i gjithë kombi shqiptar, edhe Kosovarët dhe Maqedonësit dhe nga Malizi, të gjithë kur takohemi kanë ndjenjën e kontributit për dhënë për zgjidhje të problemi kaq madhor. Pra zoti Mendi, ju konfirmoni këtu në emisionin Konversim që nuk ka asnjë lloj negociate me majorancë për të bërë pjesë e saj. Pa diskutim deri këtë moment që flasim, nuk ka asnjë lloj negociate. Unë kam shpresën e shpreh edhe datën 8 dhjetor, takimin e zotit Drizi me zotin Rama. Apo ishte thjesht një... Jo, mund t'ja shpjegoj. Unë mund t'ju them këtë që nuk kësë kemi e dëshirë neve, edhe në ka bërë kërkes pëse edhe neve po shkrim është të gjë, po ne deri në këtë momente, mi që ju jeni media, keni drejtë pyesje dhe mund t'ja përgjigje. Ju thoni, ma mi zgjidhet në pozit, apo ma zhans, ne thejma mi zgjidhet në ma zhans, për nuk do thot që neve, ne si popull Shqiptar Çam, kemi qenë 7 vjetë në pozit. Ne kemi qenë për ashtu nga strukturët dhe shtetit. Besëm para videsh kam pas bërë një kërkes, Partisë Demokratike, që thamë sa më shumë vene për popullsinë shqiptare çan për djem dhe vajza, që të jenë pjesë e shtetit shqiptar. Për arsye se këto kanë servikut para tonë për Shqipëri. Duhet të kuptojmë një gjë që është një popullsi fisnike dhe patriotike, popullsia shqiptare çame, se sot ne këtu jetojmë në Shqipëri, dikush për një interes ekonomik, interes personal, e ndryshon dhe shtetësinë dhe kombësinë, apo ndryshon dhe emrin. Kurse kjo s'ka ndodhur me gjithë që thash nga 13 deri në 24. Gjithë ky kishtajtim, gjithë ky gjenocid,
gjithë e forma për ta, si si për ta vrafru këtë popullsi, ato nuk ndryshun asë komësin, asë fen, asë gjithë shka. Pa të regun një festikëri dhe feja shqiptarit e shqiptaria. Dhe për këtë Shqipëri se fëkund për atë. Pa marësi se këtu, që së duhet të flasë shumë, ne u bëm kontingent internime, burgjeve, vrasjeve nga sistemi daturës. Po pap jemi ne këtu, si që jam u studia dhe jemi të gjithë popullit shqiptar qam, që neve kemi një shekull që kërkojmë drejta tona, dhe kërkojmë prap, dhe e nëzidhen përfundimtare. Takimi zotë Idrizit me zotën Rama? A mund të them të që takimi zotë Idrizit ishe me këto studentët djetorit që bën një takim. A ishe një takim që ishe pjesë e tyre, ne 4 deputetet e tje s'kemi qenë studentët djetorit. Ne ndoshe jemi të parat që kemi qenë ndërmarit që kemi përkras sistemin demokratik. Kemi përkra partinë demokratike, ndoshta edhe para se do të kjo e studentëve, shu që ne jemi pjesë tjetër në losha mosha atyre, është mosha më e re, por nuk e shikojit diçka që neve në shqetson, nuk e shqetson. Ato është një grupë studentësh, për këtu një datë, zakonisht ka qenë kjo data 8 djetëtorë që ka pas partinë demokratike, studentët dhe e djetorit, pam dhe këta të tjerë aty, kështu që... Thonë, takimi nuk ka lidhe me lidhe bashkëpunimin në këtë një dhe fare me partinë tonë për desinë e gjenojtet. Këtë takim, e është takim privat, që shërtimi ka qenë pjesë ati grupi studentorë që ka marë pjesë në levizën studentore. Zotë Mudini, do këthemi pak në kodën. Ju keni qenë pjesë e majorancës kaluar. Qëfar keni bërë ju për zgjidhjen e çështjes çame, personalisht? Unë ju a thash që ne kemi pas shumë besim dhe kemi qenë të gjithë për krahas partisë demokratike për zgjidhjen e këtij problemi tonë. Por me që koha kaloi, ne kishim kriju një shoqatë, shoqata parë në Shqipëri, Shoqata Patriotike Çamëria, e cila ka bërë një punë mjaft madhe dhe është një respekt dhe një nderim për gjithë të popullarët tonë, që kriju këtë shoqatë, ku treguan vlerat kulturore, patriotike, të Karinës Çamërisë. Ne e pamë të domosdoshme, mos në atë kohë të shineve patëm dhe një konfrontim ose një keqkuptim që Parlamenti Shqiptar tha që rezoluta çame që futi shoqata patriotike Çamëria në Parlamenti Shqiptar, në një moment që ne kishim marrë përqimin e gjithë forcave politike që do të aprovojnë, ndodhi ajo që nuk aprovu, po fakt e aprovu, them dhe jetë këtë qenë diçka teknike sa kohë, nuk du të merë me kryetarinë e kuvëndit të sa kohë, po tha që nuk aprovu. Dhe ne thamë që është e domosdoshme që zgjidhja çame, ne du të kryim një forcë politike dhe kryim forcë politike. Me shumë vështirësi, se të gjithë populli, si shqiptar çam, si gjithë popull shqiptar, ishin sistemu në partitë të tyre, të kjo është një forcë të resh pak e vështirë, po neve me shumë mund dhe me shumë djesë, morëm i kuptimin e gjithë komitetit shqiptar çam dhe kriju në forcë politike dhe brënda vitit, neve kriju në forcën dhe morëm pjesë zgjedhjet parlamentare 2005-ës. Kishe mendime që neve të dishim të vetëm në zgjedhjet parlamentare. Parasyrë që çam, me që ka çam një pjesë është ke djatha, një pjesë është ke majta, që t'i bashkëm gjithë bashkë, nuk të kemi ndasi politike. Gjithmonë, të sakrifikojmë vetë vetën, po çështën çame. Kjo është një gjë që vuri re pak në zgjedhjet e kaluara, kishte një lloj ndasie. Neve po kam dhe hym koalicion në atë kohë ishte zgjedhjet kanë qenë parlamentare, kanë qenë votoshe për partinë, votoshe edhe për individin. Kështu që neve morëm pjesë proporcional 2005-ën, jonë majoritar, dhe ishme Partinë Demokratike, mund të them që partia në 2005-ën, dhe jemë sot që jemi, bërë i këtë që i gjithë komiteti shqiptar, i gjithë kombe shqiptar, unë dëgjësua për këtë problem ka që madhë që kishte, dhe gjithë kjo sukses, dumë zdumë neve, duhet jemi mirënjohës Partisë Demokratike,
e cila dhe një kontribut mjaft madh, dhe një kontribut mjaft madh, për të vetë më arsye, në 2008 Ministri Jashtëm asaj kohë, Zoti Luzim Basha, bëj një reakcion në Këshillin e Evropës dhe një reakcion Departamentit Amerikan, prezantoj problematikën që ka popullësia shqiptare çame. Dhe në këtë kohë, për them, që dini, asë një shkrej zyrtare, një institucionale, nga 25 dhe në 2008 nuk është bërë për problemin që ka popullësia shqiptare çame, që kanë vetë vete një gjenocid dhe ka një shego që kanë diri dhe deta veta. Pra ishe Luzim Basha, Ministri i Jashtëm asaj kohë, dhe ne kemi falëndëru. Por, ne kemi kundërshtu dhe atë kohë Partinë Demokratike, kemi bërë dhe letër Zotit Basha, se që dimë gjithë se këtu jetojmë gjithë, shteti grek kërkon të bënte vajzë imagjinare për ushtarët grek, kurse ne kemi bërë kërkesë që shumë insistë jashtë dhe për dijen e kryeministit të asaj kohe Zotit Berisha, që pasi të bënë vajzë imagjinare për ushtarët grek në Shqipëri, të bëjnë vajza në krajinën e Shamris, aty ku ka ndodhur gjenocidi, ku janë vrarë fëmijë, gra, pleq, burra në mënyrën krejtësisht të pafajshme, krejtësisht të pambrojtur. Këtë kemi bërë. Sot kemi një moment tjetër. Unë është ka qenë pak skeptik dhe kam qenë kritik. Partia Socialiste e ka vënë program çështën çame. Dhe unë para fushatës të 28 qeshorit kam qenë më kritiku dhe kam kritiku si kryetarin e Partisë Socialiste, si kryetarin e VSI-s, Ilir Metën, i cili thoshte që do jetë partia surprizë e këtyre zgjedhjeve, për ato pjesën aleancë popullore, edhe ato çamë. Vure një lloj përçare, do të thonë, këto zgjedhje. Unë mendoj që gjithmonë ka pas tendenca për të përçarë çamët. Ndoshta edhe në 2009 neve patëm edhe ne problemet tona, por neve, qofse kemi ardhu për të kontribu, jo për interesat tona, por për interesat kombëtare dhe për çështën çame, ne duhet të sakrifikojmë veten tonë që mos kemi probleme dhe të ndami. Gjë më e madhe që kemi neve është Shamria, dhe këto gjë janë të vogla interesat personale. Neve për Shamrin duhet të sakrifikojmë gjithë, dhe ne sakrifikojmë 2009 dhe 2011 ne bëm dhe ishte një PDU në atë kohë, u bëm PDU dhe bëm PDU. Dua t'ju them që ato që ishin që bën këtë PDU, dojaka, në momentin që u bashkum, ato u ndanë nga prapë nga neve, kjo një forcë tjetër, siç duket, u mendoj që ka koha të ato thellohen. Nuk është mirë që të ndikojnë negativisht për të përçakur me Komitetin Çam. Komiteti Çam nuk ka nevojë të ndahet i djathtë apo i majt. Komiteti Shqiptar Çam ka nevojë sot të jetë më i bashkuar se kur, dhe duke pasur dhe për krahun e gjithë kombit shqiptar, të realizojmë atë dëshirë dhe atë amanet që kemi, dhe e zgjidhje përfundimtare të çështës çame. Pra tendenca ka pas, gjithmonë, por ne kemi qenë të kujdesshëm, edhe sot që flasum, nuk është momenti që unë të kritikoj aleancën popullore që thanë do marrin 5-6 deputet, po sot i bëj thirrje prapë nga kjo studio televizive, që ato të shohin me gjakësi, Partia për Sindërgim dhe Unitet tregoi që është parti vlerësh, mori 5 mandate, ato e që s'mon mandate, po nuk morën vota të gjithë në Shqipërinë, sa një deputit i partisë tonë. Pra, ka ardhur që ato, derën e kanë hapur, të vinë, të jemi bashkë, dhe të kontribuojmë bashkë, në qoftë se janë, për çështje kombëtare dhe për kaosën tonë që kemi, zgjidhje çështje çame. Nëse kanë një detyrë tjetër, është puna e tyre. A keni tentuar të negocioni me ta? Pa diskutim. Cili ka qenë reagimi i tyre? Unë po them që kryetari i partisë, zoti Idrizi, e ka pas problem vetvete, si djemi formë që ne thimi gjithë bashkë. Ne kemi fut njerëz, unë personalisht kam ndërhyrë, kemi bërë negociata, kanë hyrë dhe njerëz të moshuar me moshë madhe, të cilët janë patriot, i dhëmë çështja çame, ndoshta më shumë se ne se kanë vut kruiz vet, por kanë gjetur dashamirësinë e bashkimit nga partia jonë dhe nuk kanë gjetur dashamirësinë
nga Aleanca Ballore për të bashkuar. Pra, që nuk duhet të kalojnë kritikët atyre, por me që zgjedhjet tregun që sa për krahë kishin ato nga Komiteti Shqiptar Çandë nga Shqiptarët, ato morën rreth 8000 sa vota, asa vota që morën vetëm Tirana 9800 vota nuk morën ato. Pra, unë mendoj që ka kohë të gjithë të shohim qetë dhe të jemi gjithë bashkë. Ky është dëshira ime, dëshira e partisë tonë, që ne të jemi gjithë bashkë, duke qenë gjithë bashkë, edhe populli shqiptar nga të gjithë qytetet që janë, ndjen më të qetë dhe japin atë kontribut, dhe ata manet që kemi neve, dhe në zhjithën përfëtimtare të drejtave të Komitetit Shqiptar Qam. Komitetit Shqiptar Qam të kemi parasysh është gati 10% e popullsi shqiptare. Dhe shfatkejsisht, për 70 vjet, të dy forca kryesore, asjerë, se ka marrë përsi për zhjithën që Qam për marrë vetë minoritetin grek, që minoritetin grek ka gëzuar dhe gëzon të drejta shumë më shumë se shqiptarët. Do të dalë këtu. PBDN-ja tani është pjesë e qeverisjes. A përbën kjo një pengesë për ju, për ju bashkuar mazhorancës? Jo, PBDN-ja ka emrin Partia e Drejtëve Njeriut. Edhe është për partia për minoritetin grek. Ne si popullsi shqiptar e Çame nuk kemi asnjë problem më të vogël me minoritetin grek. Po kemi një bashkëtesë në shkuqyer. Fatkeqësisht, këtë parti e drejton një njeri, ndoshta partit ka qenë një, aji ka kryu partin e drejtëve njëtë Vasil Melo, ndjeri Vasil Melo, unë kam pas më dhe shkullqyre me këtë personalitet, kërëtani partit e drejtëve njëtë, dhe kisha mendimi që neve, popullësia Shqiptare Çame, të ju bashkoshim se partije, mi që ishe për të drejtëve njëtë, dhe zgjithë dhe drejtëve njëtë grek, dhe drejta tona që kishën bëshim me shtetin grek. Por, papit pa mendu, a i pati një u shput nga jetë e mënyrë papritur, dhe e mori dulja. Duljes personalisht, në atë kohë kam drejtu partijën u PDI që kryova partijën, në mënyrë institucionale, mënyrë zyrtare, i kam bërë disa kërkesa për bashkëpunim. Dhe nuk ka pranuar në mënyrë kategorike. Pra, dulja ka një detyrë, jo të kontriboj për qeshën komtare, për dulja në atë kohë shfizoj problematikën e popullit shqiptar, që neve dolim nga sistem i diktaturës me një ekonomi shumë varfër, dhe unë e pata thonë dhe doli e vërteta, që dulja është profiton nga emigracioni shqiptar që është Greqi, që është një pjesë e madhe e shumë aty, për 5-6.000, dhe dulja ishte një parti pashaportash për të marrë vizë greke, sa që edhe disa shqiptarë sakrifikoshin, hyshin ke partia dulis duke qenë dhe të fesë muslimane. Si që mojë dhe një kretare i në vënë e desë, që s'kishtë rritë e fare. Pra, du të them këtej që sot dulja, në atë kontribut që ka dhënë, as vetës do mërë të votat, vetë, për ishe kjo aliancë pullore në qakun e Vlorës, që ishe koalicion me PS-n, u bënd të mundur votat e saj që dali dulja. Dhe thëmë, përqarja me sush, endimojt dhe me thëmë dule? Endimojt dule, kjo është. Nuk kam asi problem se me partijin e drejtë e njëriut, tu është problem një dule, neve kemi qenë shumë qetë, shumë të matur, se nësë kemi kryu partijin me ime dule, ne kemi kryu partijin për një problem madhorë, por gjithmonë kemi luftu që me dule të kemi madhore në samat mija, por është e kundrëta, mund të them që një rast që është për tarë keqë, Zoti Drizi në atë kohë ka qenë ke partijë socialiste dhe çdo 27 qershor a ju çonte dhe kërkonte një minutë heshtje dhe madhe një fjalë për gjithë të viktimat pafajshme që ndodhi gjenocid në 24, 27 qershor i gjithë parlamenti u çonte madhe minutë heshtje në këmë, dule nuk lëviste nga vëndi. Respekt, nuk është puna për Komitetin Çam, për respekt për njeriu që është vënë në mënyrë pafashme, çfarë do të jetë duhet çohesh për ta respektuar. Dulja askajt nuk ka bërë. Kështu që neve nuk kemi asnjë problem se është dulja
Më sa po më pëtoj problemin e ka ajë, dhe më thënë, që se jene në... Më të themë këte që në njërë të hapër fare, në 2009, Zoti Berisha, kur të bësha koalicion, më thotë, Zoti Modini, ne mund të bëjmë koalicion dhe me Zotin Dule, ka asnjë problem s'ka fare. Ne kemi kërkuar që Duljat të jetë njëri kombëtarist, të jetë njëri shqiptar, po faktikisht, më shumë i ka shërbyr qaqeve anti-shqiptare dhe për të kriju dhe mardhonet jo të mija dhe mija dy shtete, për të kriju mardhonet sa të jenë më të tensionume. Do kaloj në një pik tjetër. Cila, ose cili ka qenë e lobime ndërkombëtar për çështjen e Çame? Dëgjo, ne duke jetu në Shqipëri dhe duke pare halle që ka pas Shqipëria dhe nga sistemi që dolem neve, dhe krijimi që bëm neve, unë kërkova partinë pa të piksonim që ta kombëtarizoj që është në Çame. Tu, po më rëndësishë ishë të ndërkombëtarizoj që është në Çame. Dhe të jemi sinqertë, unë kam bërë një punë mjaftë madhe në atë kohë, për rreth 4-5 vjetë. Unë që është në Çame, qova dhe në Bashkimin Europian, e qova dhe në Strasburg, kam majdhe një fjalë në Parlamentin Europian, për çështjen Çame, që ndoshtë në atë kohë u habitën dhe eurodeputet dhe grek. Në Parlamentin Europian e kemi bërë takime me shumë eurodeputet, si dhe me zonjën Doris Pakt, kur në atë kohë në kërkoj një takim jashtë protokollit, një eurodeputet i Partisë së Gjelbër Gjermane, me origjinë greke, i thamë pa tjetë të takojmë, dhe i kishe shqetësim që kush ju pagun ju dhe që fajnë ju që merim këtë punë, të dhe? Ne i thamë jemi shqiptar, dhe kemi program, kërkojmë një kontribut nga gjitha deputetët e Parlamentit Europian, që t'i japin për një problem kaq madhor, që ka një popullsi rreth 300 mijë banor, që ka një gjinocid vetvete, ka një dëbim nga shpirtë e vatë e tyre, dhe kanë dhe shkelet kuvendit ndërkombëtare. Ne kishim marrë, përveç asaj kishim marrë dhe materiale, për t'i dhënë çdoja deputeti, shpëndam, kishim marrë dhe një libër që është bërë për gjinocidin, nga akademiku Zoti Beqir Meta, dhe mund t'i them që të gjitha e deputetet e mirë pritën, dhe kuptuar që këtu kishin bëshim me mohimin e lirive dhe të njëju të një krajinët të tërë, si që ishe Kosova. Dhe në Shqita Europës, komisioneri Thomas Hammerbeck në mirë piti shumë mirë, dhe në Departament Shtetit që kam shku dosjen për çështjen Çame, për herë të parë, gjithë që për them janë për herë të parë që ndodhëm, dhe një vit më vonë, mësi shkova në Departament Shtetit Amerikan, në 2009-ën, kam shku dhe kam takur shumë kongresmen, personalitetet kongresit Amerikan dhe shumë senator, dhe kërkova që në kongresit Amerikan të aprovoj një rezolut për çështjen Çame. Në atë kohë ndodhi kjo problemi ne që u bëm parti parlamentare, si që a thash, për një kohë shkurtër neve nuk arritëm që kjo është probleme po bashkum. Sot jemi në moment që jemi gjithë bashk, i gjithë popull shqiptar nga përkra. Fatmirësisht, i gjithë politika shqiptare sot flet për çështjen Çame, flet për D-ja, flet për S-ja, flet për LSI-ja, flet për R-ja, flasin gjithë LSHK-ja, Balli, të gjithë partitë, forcat që janë në politikën shqiptare dhe në parlament shqiptar, por sot kemi një diçka që për e të parë duhet të themi, ne nuk mohim gjë, ne jemi të drejt për drejt, për arsye si që a thashë, nuk kemi një ndikim, nuk është Tahir Modini, por Tahir Modini ka një mision për krajinë e Shamris, dhe kjo na do neve të pastruar nga të majtë nga djathë, nga këto eforit që kemi pas, të jemi gjithë bashkë, të jemi shemë gjithë mon kontributit për të jenë bashkë, Partia Socialiste e ka program, ne kemi përkravu, në qovë se do punojmë mirë dhe do të
maj për zgjidhje. Kemi falendëruar dhe ministrin e jashtëm, ndoshta mund themi që është i pari ministri i jashtëm zoti Bushati, që doli drejt për së drejti, të kohën që ministri grek tha nuk kam dijeni që është mangë pyetjes. Zoti Bushati e tha me gojën plot dhe me mënyrë shumë qartë që çështja çame është në dosjen e ministrisë jashtme dhe në agjendën e politikës jashtme. Po në fakt kemi një ligj lufte. Akoma më fuqi që pengon rimarrjen e pronave nga çamët. Unë nuk desha që të bëj shumë histori, po për ligjin e luftës foli edhe Bushati, foli edhe presidenti Nishani për hiqjen e ligjit luftës. Kemi fol neve, kanë fol të gjithë forcat politike që ligji i luftës pengon. Heqja e ligjit luftës është një hap shumë pozitiv. Ne themi qaqet antishqiptare. Po do themi edhe këtë që shoqëria progresiste greke, siç janë historianët grek, si akademikët grek, para vitesh në vitin 2008, ka mbajtur kontesa në Universitetin Mes Athinës, mund që në Athinës, dhe e kanë deklaruar publikisht që ka shi popullsisë shqiptare çame, është ushtruar gjenocid qytra metën, është ushtruar dhe ndërbuar me gjenocid nga shpirtë dhe trojtë e tyre, dhe nuk kanë qenë as bashkëpunëtar të fashizmit që thotë shteti grek. Pra, historianët grek e kanë shprehur në mënyrë të qartë, po kanë thënë, ato bilet kanë akuzuar minoritetin grek që kanë qenë bashkëpunëtar, nuk do të merrem me këtë punë, sa ata e kanë thënë historianët. Ka pas nga partitë ekstremiste presion ka historianëve, po historianët kanë deklaruar publikisht, kanë thënë, ne jemi historianë dhe bëjmë historinë, ju që bëni politikë mund ta deformoni historinë, por ne nuk e deformojmë historinë. Neve këto materiale i kemi të gjitha ta shivume, çfarë kanë thënë historianët. Pra, janë shenja pozitive, dhe qëllimi jonë, nuk është për diskreditu dhe për të kriju konflikt me shtetin grek. Kjo duhet të kemi të qartë gjithë. Se po të ishte për të konflikt, neve nuk keshim se të bëshim e kërkes dules për bashkëpunim. Për ne e shohim gjithë shka, për të kontributë gjithë bashkë, si shoqëri që jemi, shoqëri europiane, dhe të kontributim gjithë bashkë, për të korrigjuar gabimet historike që kanë bërë përpara nesh. Në qoftë se qeveria asaj kohe ka bërë gabim qeveria greke, kemi mundësi të korrigjojmë të gabim. Por, dhe nuk duhet të mshim fort, për të tregu forcën që ajo shtet më fort dhe ka drejt ai, tu nuk ka njeriu është i lirë në gjithë botën dhe do të vlerësohet si njëri i tillë. Këtë dëshë të thoshe unë që edhe puna jonë dhe qëllimi jonë, gjithë shka që bëjmë neve, pati shumë kthesa nga ministrat e jashtëm që kanë ardhë. Ka pas vizitat personalitetve greke. A e ka ndihmuar çështjen çama apo ka penduar më shumë? Tu ka ardhë që në fillim Stefanopoulos, presidenti grek, Stefanopoulos, dhe ai tha publikisht para medieve që nuk ekziston çështja çame. Por presidenti jonë asaj kohe, zoti Alfred Musiu, e tha publikisht që çështja çame ekziston dhe duhet marrë zgjidhje ky problem. Pra ka qenë Alfred Musiu president. Ka mbajtur një qendrim të hapur, domethënë. Mund të themi një qendrim, ndoshta ai vjen nga një familje nacionaliste patriotike dhe e tha hapta si ushtarak që ishte dhe tha gjë më mirë që tha. Ai bile se dëshpërisë dhe papulesin në Sarandë. Papulesin, ona alloi vizitat e se thanë që gjoja ka dalë ekstremist social të Shamia, në një kohë që ato ishin me lule me gjë për prit presidentin në mënyrë për ta respektuar. Dhe të menu që këj papulesi thonë që është nga krejnë e qamërisë të jabi kontribut për këtë problem. Ministra Bakajanis ku ka në fedim ka thonë nuk eksiston që është e qame, ku ka në dytë ka thonë që të jetojnë Strasburgut për të futë kalandë e greka. E ka pranojnë në informë njërë? Pa, e pranojnë dhe ku janë e tretë thati të jetojnë gjukatëve greke. Dhe që këj problem nuk është tu një problem i taj modinit apo x-it. Tu është një problem që është bërë është më një vendim dhe është bërë një gjendësit, ka shi një krahine. Kjo zgjidhet në mënyrën më thjesht, në mënyrën politike. Çamët nuk ndryshojnë kufijtë, nuk duhet ndryshojnë kufijtë. Çamët duhet të shkojnë prona dhe tokat e tyre. Dhe për gjithë ato vrarje që kanë ndodhur, kjo qeveri e sotshme, që është një qeveri europiane, qeveri greke, kërkoi një falje publike për këtë gabim që kanë ndodhur që janë vrarë gjithë njerëz. Tek nuk kërkojnë çamët që ti nxjerrin nga vajtë që kanë vrarë, edhe të majhëndrim.
nuk është kjo qëllimi. Qëllimi është i gjithë mendjesham neve të jemi kontribus për të korrigjuar gabimet historike. Dhe çamët marrin drejtë tyre, marrin shëtsin, dikush nuk e do shëtsin, çka anë si ka. Po me që shëtsia që është në mënyrë kolektive, pa pyetur asnjë, i takon ta marrin. Apo me që çamët kanë shtëpi të tyre, tyre, sende të tyre, si me qenë gjithë kjo rënditë e shtëpisë, me ikë me lënë gjitha këtu. Këto janë çamët, nuk e kanë çamët në një gjë që themi të ndryshojnë kufit, bëjnë shet vete, s'ka lidhje fare, s'ka asnjë gjë të tillë. Ka vetëm thjesht të kthehen në shtëpi dhe pronë të tyre. Omonia ka bërë një sondazh kohë të fundit, ku pretendon se numri i mojtarëve grek këtu në Shqipëri është më i madh se sa që mendohet, domethënë. Cili është komenti juaj lidhje me këtë? Omonia thonë ju, po këtë Omonin e drejton një njerëz që ka qenë kryetari i Omonis ose kryetari i Bashkisë së Marrës. Mund të them që po të ishte një personalitet që do ta njihshë dhe do ishte një njerëz një mendësi kombëtarisë shqiptare që shërbente gjithçka në të mirë në këtë vendit, pa i Bollano mund themi që nuk heqë asë që ati bestosht, a i do të ishe i më burg, më të veprime që ka bë, po nuk e di a i shtetë, që u tregu ka i tolerantë për të Bollano, a i në është një pa besushëm dhe nuk heqë që ati bestosht atë njëriut, vja thash, po të ishe një personalitet tjetë, një minoritarë, se u kam shumë miq minoritarë, kam miq dhe elitën e mjetetit grek që është biznesmen që janë në Shqipëri, që janë njerëz ndërrum të njerëz respektuar. Fatkeqësisht kanë qenë dy njerëz negativist që i shërbejnë vetëm qaqeve antishqiptare, si ky që drejton partinë Dulja, si Bollano që drejton atë Omonin, është fatkeqësi, ajo është puna e tyre e mjetetit grek. Unë kam thënë dhe e them, ajo zgjedhje që do të bëjnë ato që të vinë njerëz personalitet që të merren me hatër problemet e tyre, mos shohin biznes takthim për biznes si njëri si tjetri. Ky duke qenë nga Tepelena, këtu nga fshati i Tepelenës, Bollano, na është kthy, është bë ortodoks puna vetë që është bë. Pa nuk është i besueshëm, nuk kam se çfarë diskutoj për atë, se ato bën në mënyrë më korrekte. Çfarë problemi ka mund se janë 40.000 minoritar apo janë 400.000 minoritar, çfarë shqetësimi, s'ka më shqetësim. Apo jo. Nuk është një shqetësim për ne. Shqetësim për neve është që këto në mënyrën abuzive do në si të afryjnë në qytetin grek, që këto të jenë direkt deputet parlament shqiptar. Kjo është gjithë shqetësimi i Bollanos. Po po them që si Bollano si Dulja me këtë parti që kanë, vazhdimi i tyre do jetë në shkrije, nuk kanë se çfarë të ecë më parë, e dhan kontributin këto. Të shfrytëzuar momentet më të vështira ekonomike të popullit shqiptar, tashi që ne vemi të lirë, shkrim gjithë Evropën, s'kem nevojë për viza. Edhe kjo parti është drejt shkrijes dhe Bollano, po të vetë shikoni ju, është një njeri inekzistent. Sot kemi një kryetar bashkie atje, që është minoritar ai, në Imar, apo populli minoritar jeton në mënyrë më të qetë, aty ato janë shqiptarë, vetëm atje s'ka minoritar në Imar. Kjo është më të mëshme. Minoritar mund të ketë finiq, livadhia mund të ketë minoritar. Ato do me bo me zorë i marë minoritet që nuk ekziston që janë të gjithë shqiptarë. Pra, gjithë kjo të mënaj, gjithë kjo punë që bëmë Bollano, kanë dikuar me kanë një pensionet e greke. Oshë detyrë që kam apër sipër dhe kanë qenë gjithmonë, por oshë kjo popull që i tregojë vëndin dhe Dulës dhe Bollanos me vota që i dhanë 28 qëshorë. Kurse në zjetë ashtu të shikone se qa ku të shkoj Dulja dhe Bollano. Më dini. Ju listuat disa rritje përse përket çështjes çame gjatë qeverisë Berisha. Kush janë strategjit konkrete në të ardhme? Strategjit tona konkrete janë që sot neve, si që dim gjithë, para zjeve të 23 qeshorit, Zoti Idrizi e ka deklaruar publikisht, kush ndikon pozitivisht për rezolutën çame, se ne bëmë një rezolutë, ne do bëjmë koalicion. Pa ishim shumë të hapur, shumë të qartë. Rezoluta na doli që 2004 pas kene provu me rezoluta që futi shoqate patriotike që amria në 2004. Nuk duhet flasë pa të patrupsi që në nëllë, por sot ne kërkojmë si forës politike dhe da kërkojmë që rezoluta të futi në agendën e shtetit shqiptar, të futin agendën e politikës jashtme, që kur të ulen me shtetin grek, të krijojnë atë
komisionin që është traktati më sishë që është bënë në 96-ën, të funksionoj, se traktat është bënë në 96-ën, por nuk ka funksionuar atë si sekundë. Pra të kryonë komisionet, nga pala shqiptare, pala greke, unë personisht kam qenë që tjetë dhe faktorin të komentar Bashkimin Europianë dhe Shtetë Bashkojtë Amerikës në komision, dhe zgjidhet problemi. Pra Shteti Shqiptar, sot, do të ketë në agendën primare, jo në të lejmë shu foli ky, foli a i, tavolin, në mënyrë institucionale më zhjyqtare, të majmë veç gjithë që Ministri Jashtë Shqiptar për shkonë Greqi, për ullet Ministri Jashtë në Grek dhe flasim për qëtën qame. Ministri Grek për vjen nga Greqia në Shqipëri, flasim. Ka të kërkoni gjere konkrete, zhjyqtare? Gjere konkrete, mi aftë është deta shikimi thonë, falimderit shumë ti ministri që foli, falimderit shumë ti president që foli, falimderit shumë. Mjaft me falënderimin dhe tash konkretisht të marrë zgjidhje problemi kombëtar. Çështja çame. Kjo është dhe një përkrah që ka bërë gjithë popull shqiptar, neve në zgjedhje tashmë jemi më suksesshëm se sa jemi. Por ashtu se neve po një kohë shkurtër kemi një dinamikë nga një deputet u bën 5, në jemi të 5 të komitetit shqiptar qam, kemi marrë të 5 në gjithë qajgje që ka qam, por kemi marrë dhe shumë vota, nga shqiptarat, jo qam, sin të janë, si ku do kemi marrë, ndo shumë të them që ne kishim deputetin e Elbasani, që avut Elbasanit, ne s'kemi pretendua si jemi marrë deputet, se s'kemi shumë komunitet atje. Pra ju mendoni që qenë vota jashtë komunitetit? Pa diskutim, ishte vota dhe ishte kandidatura e zgjotit ekipi e cila bëjt mundur që u votu në mënyrë më maksimale, rreth 12.000 sa vota. Pra, kjo të regon që sot është ndjeshmëria nga gjithë popull shqiptar, i gjithë komunitet shqiptar, duan të kontribuojnë për çështje kombëtariste. Për qëshën komtaj, qëshën qame. Se edhe që Shqiptarët u lodhën me thonë drejtën të majtë djathë, pa një diçka produktivitet, për një ju do të kontribuoj për një diçka që është themelore. Dhe ky problem që kemi neve në programin tonë është themelor. Abe, që që ne jemi shumë minjos dhe i fandërojmë të gjithë pomë Shqiptarë që kontribuon për programin që ka partije për të sinë e gjenoritet. Zotë Muhedini, duke dalë pak sa nga qështje qame, do doja paka shumë këndvështrimin të uaj rreth 100 ditve të qeverisë Rama. Unë jam njëri që jam një pak i ftofët. Thajem që për të 100 dit nuk mund të bëjmë një vlerësim për qeveri Rama. Qeveri Rama ndoshta për të 100 dit ka bërë shumë ndryshimi që ndoshta ndikojnë pozitivisht, negativisht, e din ato që kanë bërë këtë punë. Nuk i duket periudhë më aftushme për të gjykuar? Jo, nuk më duket që ka bërë diçka për 100 ditë. Ndoshta ka marrë dhe një hap shumë të madh, për shembull, për atë lungomarjen që është vlorë. Prishin e këtyre ndërtimeve? Prishin e ndërtimeve, ndoshta ato janë me leje, pa leje, nuk do të merrem me këtë punë. Po them kështu që ishte mirë që masit më atër projekti, i kësa lëngën marës, nështë e pasë të fëllështë në investimet, të bëndë të ke punë dhe që vijat të bëtë një punë gjatë se kohë. Kemi një lojnë nëzitimi si pas jush? Mendoj që nuk është koha se me gjithë të problemet, gjithë këtë krizë globale që është, gjithë këtë problematik ekonomi që ka popullësia shqiptare, dhe shqipë mos mesh me i gjë konkrete që tapësh vene punët, kjo është një kontribut që kjo ekonomi të ndryshoj për mirë, po duke prisha të të, duke prisha të të, po të vazhdim gjithë bekteti, i bigjëm vëngjët majmë, do paguim, se kjo prishet, do dhe forës mundtore, do dhe energji, do dhe... Ka një kosto. Dëmë shpërblimet, a e do bëtë një qka shumë e bukur, shumë e mirë, po aty janë dhe me leje, pra, ka një kosto. Mendoj që me këtë problematikë ekonomi që kemi, që për e themi për ditën për e në Shqiptarë, them që në një moment të dytë dhe ishte diçka më nëryshe, dhe të vazhdojnë të punë qeveria, për këte problematikë dhe për këto vota që mori. Se mori pushtetin,
Pra, për 100 ditë, do thoshe unë, çfarë ka ndryshu ke ekonomia e popullit shqiptar? Abe, sot kemi dhe ta, atë taksën progresive. Progresive. Kemi, themi që biznesi vogël do ketë dhe i taksa tullëta, dhe ndikoj pozitivisht. Pra, do të them që nuk po shofin dhe shka për 100 ditë që ka bërë qeveria rama. Shui që mendoj më amit ishe fokusu në të problemet që ka emergjente. Ju ka ndohë dhe projekt budgete, vitetarët së më dësoj. Projekt budgete në erdi dje, pa dje në erdi. Dhe të shikojmë. Dhe të shikojmë. Por si që thash që nuk duhet bëjmë që kritik, duhet që kjo që vitë punoj, të shikojmë që a punoj bëm, qëfar ekonomie pëndryshon, qëfar mi qene pëndryshon, edhe të japim mendimin tonë. Dhe të shikë këngetisht, të 100 ditë, janë 100 ditë, se mendoj që si 100 ditë të humbëra në kuptimin e kësaj, ndoshta këtu bëdhe një, në për disa dhe kësteje, si që është misirë mençme, unë ndryshu gjithë stafi, ky stafi i ri, sa të rejgje vetën, ka dhe ky problematik e vetë, se nuk është kollaj që, është mund themi që është ministria që ka problem më të madh në Shqipëri, se ne këtu jemi me gjithë situatë që ka qenë. Kështu që mendoj që nuk kam të them që ka bërë që kjo qeveri ka bërë këtë. Mendoj që në strategjinë e vet fillimisht mos u merrte me prishjet, këto janë prishjet më dha, jo prishjet vogël, nuk janë se janë kioska. Nuk kemi 97-ën që ishë parkurinia me kioska dhe lana, dhe u pasru lana me kioska me lamajina. Tu kemi me bëjt me vepat mdaja. Ka bërë një paralelizm me bashkinë e Tiranës, në është të dikurë? Do të themi se ato ishë me kosët vogla, sot një ndër një hotel u prish, a u lona. Edhe ka kosën e vetë. Kjo tjetra prapë ka kosën e vetë. Gjithë bëjtetit dhe i butrinë ka kosën e vetë. Me fjalë, me ndoj që them që ajo strategjia e qeverisë që është, por me kalimin e kohës ne do kemi hapësirë, do flasim më qartë dhe për angazhimet që ka marrë para zgjedhjeve, fushatën që ka bërë, do bëjmë të, do bëjmë të, do bëjmë të, do shikojmë si do shkojë puna. Shpresoj të kemi sërish në këtë studio për të diskutuar ne më thon. Unë vi këtë studio të marr për herë të parë, duhet falenderoj gjithë stafin. Në fakt keni qenë në studion e dikushme, që më kam pasur, po këtu është në adrenë e të shpërët parë. Tu kam arë, i uroj drejtuzve të adres, të jenë sa më sukseshëm, besoj dhe të jenë sukseshëm, se këto të drejtojnë arë adrian, ka të regu që janë njërës potencial, njërës të vlerave, dhe aty ku kanë qenë dhe të institucione, ka të regu vlerët e tyre që ato institucione, nga shpërbërja, sot, janë institucionet më të mira, institucionet që kanë bërë reformat më thella dhe sot krenojmë ato institucionet që kanë drejtu drejtuesit të adres. Su që unë jam i njohës dhe do kemë kënaqësi të vi prapë. Zemërdin, unë të falenderoj që të kisha sot në këmbë shtrim. Dhe unë falenderoj për gjithçka. Të nderuar të shikues, ishëm me zotin Tahir Muhedini, presidentin derit i PDU-s, bashkë diskutuam rreth çështjes çame, por edhe për qindicën e qeverisë Rama. Bashkë më pas në misione të tjera.